në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Raporti alarmues në Shqipëri po ndodhë diçka e keqe, Shqiptarët po, vala e re e migracionit po për përfshin jo vetën familjet, por edhe shtresen e aftë të popullësis. Organizata për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, OECD, në një raport të vitit 2020, konstatoj se Shqipëria rendite i e katërta në botë për rritje në normën e emigracionit të personave me aftësit e larta në punë për periudën 2000-2001 deri në 2015 apo 2016. Për periudën në fjalë, rritja normës e emigrimit të personave me aftësit e larta është 14.6% pas Liberis 27.9, Butanit 15.4 dhe në të njëti nivel me Moldavin pas Shqipërisë të renditet Rumania me rrite 11.8. Shqipëria renditet rreth ndër 10 vete të para në botë për normën e emigracionit të personave me aftësit të larta, duke pasu këtë të rëgues 31.1% që si pas tabelës të tyre pozicionot në vendin e 8 në botë për normën e largimit të intelektualve. Shqipëria për i dekata shë shprekun nga emigracioni masiv i popullësisë, kurba të cilit nuk për një zbutje, por rikja të arsimuarve është në nivele alarmante. Si pas raportit të OECD në Evropë, vendet e Balkanit janë dërburimet më të mëdha të emigrantëve. Në përgjithsi, nivelet e migracionit të personave më arsim të lartë janë përthuaj se gjithmonë më të larta se nivele totale të emigracionit. Kjo përzjedje pozitive e emigrantëve është të lidhur edhe me disa faktorë, Jo vetëm e individet me arsin të lartë zakonisht kanë më shumë mundësi financiare për të angazhuar në migracion dërshtetrorë, sesa kolegët me kualifikim të ullët, por gjithashtu shumë vendet të OECD kanë miratuar politika më të favorshme migrimi për personat me aftësi të lartë pune. Në një studim të më parshëm, profesorët Ilir Gëdeshi dhe Russell King, të rëguan se Shqipëria rendite në mesin e vendeve për migracion të lartë të personave të arsimuar edhe me grata shkencore, ma dje. Numri studentve shqiptar në vendet e OECD u rrit me 430% në vitin 2016 në raport me vitin 2000. Si u duket largimi i jashtë të njerëzve me aftësi të larta pune, lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.